О, Дем, сели, Енимир, сели, сели, Енимир. А, Дем, чако? А, Дем, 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 Urdani. Azrul Yemin interesun bir hin akademin polisöre. Aa maşallah yeni bobura. Deshtu me pyet çka me përgatit. Lol, koloneli ka plan programin vet. Shumë mirë. Domthon tuni po e paska koloneli programin. Atëherë unë thras kolonelin, a mundet javë na shumë më taku dhe ju tregoj çka mundem ju ndihmune. Djem, se po e duhet ta dëni profesionin. Pastaj respekt për profesionin. Ju lumt, vetëm vazhdoni kështu. Ju lumt, do të bëheni polis të mirë. Faleminderit shumë. Hajde shimi, ja. Ju lumt. Suksese shumë. Tu. Lumt. Hej, hajde. Faleminderit. O, zëtë nga gjithë. Si e? Bëri fort? Që si kalove, kur kjo ardhë? Pa e tashin, ja, 3-4 ditë jam këtë dhe. Si kalove, mirë? Mirë, mirë, shumë. Bosën se kemi? Mirë, bosi ju ka qu të falë, këtë ka qu të një dhurata ka dërgu të ati. Falënderit shumë, falënderit, së shdasht. Po të hapit mëse mena, tash mëse hapë. Falënderit shumë, shumë falënderit. A po vjen më ullë pak? Jo, e kam djarin këtë dhe këtë kolegën të utën e do të vini ditë që vizitën kompani. Urime për biznes në ri do të vini ditë ati. Falënderit shumë, tu. Kështë kështë shoku? O babe, kjo është Arnisi, karatisti me i mirë në Kosovë. Arnisa, kime ushtru dhe lumin me batë fort si vetë? Po, kome bo si vetë, o gjilun, kina mirej ka i të kriminellët. Bravo. O babe, ti përre shumë pak me mu? A, babe, ashtu e kam detyre në në? Do të me nëzan krejt kriminellat e Kosovës edhe krejt hajnat edhe mes me prish Kosovën, apo? Lull, bisedova me mësusën e lumit një ditë. Të regoj që Lumi është shumë zanë cimirë, është shumë i edukum, po kështë e qajtë një ditë pak, nuk e di pse. Po a? Pse Lumi, babit? Isha duke dhe thëmë vjesën për nënën, vetë më shkonin lotët. I mërzit, babit, a? Po. Jo, ti e ki babin, e ki të të ut, i ki shokët, shoqët. Po, babi, për mërzit në shumë për nënën edhe për i zëtë. Po, në më ngojnë shumë. Nuk u du me mbitë edhe pa ty, babi. A kemi bo me s'mu mërzit, babit? Lumi. Ta shë ki poemën, e ki Arnisin, do të mësoni bashkë, nuk di pëse ki mu mërzit. A Gjilull, unë do të bëhem shumë shoqe e mire Lumit. Lullë, poema është Vajza Vllaut. Vajza Vllaut, ha? A Gjilull, unë do të vijë te shtëpia e Lumit dhe do të ushtrojmë bashkë. Do të bëhen shoqë me Lumin, apo? Tash do të punojmë bashkë me Lumin, do t'i bëhen detyrat bashkë, do të punojmë bashkë me Arnisin, me Lumin. Sara, pak herët është, por për një orë duhet jemi gati. Po po, në 6-2 të jemi. Arben, sot kemi punë. Për një orë duhet jemi në vend. Po, lajmërojt e utën të lutën. Më tregoj tunit që e keni ju plan programin. Thash, me i sugjeru diçka për konkurs për afat, thash i kishim për dorëzimin e dokumentave. E kanë përfil afatet, dhe dokumentacion që duhet me dorëzu për aplikim. Gjens, e keni përgatitur dokumentat? Kemi përgatitur të gjitha dokumentat. Po a Gjilule dhe ditë ka afat për dorëzimin e dokumentat. Me ta të të meret visari, visarët lutëm ju uzën në kompletim dokumentacionit si dhe ju jep sugjerimet kur janë afatet dhe si dhe kur duhet paraqiten. Kolonel, unë do të punoj me këta djemë dhe do të apë maksimumin. Të t'i baj shumë policë të fortë. Faleminderit shumë. Kujdesu mirë për ta djemët. I kam miq shumë të mirë. Faleminderit shumë, zotëri kolonel. Do t'jemi kolegë të mirë, Gjenc, e shpend. A, sigurisht, a? Sigurisht. Bravo. A Gjilloli, na po shkojmë. Po shkojmë, ja? Okej. Shimi, Gjenc, faleminderit shumë për juve. Që Allah keni suksesi shumë. Kalofshi mirë. Kalofshi mirë dhe suksesi. Kolonel edhe njerë, faleminderit shumë për kohën që ne i kushtu të neve. A i këzuar, a? Këzuar. Lujë? Ndëve shumë të kohën, vëjë. Nasër, po vjen lume. Dil me rëshpejt, e. Dil shpejt.
Lumi, hajde gjaxi. Hajde këtu, hajde gjaxi. Na, qa po dalë? Hajde shkim të babi, ke po babi ma. Po, se kam shkot. Po, hajde lo, që më të babi, po që, hajde. Hajde. Jo, babi! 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 Zer! Babi! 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 Mësuse, morën hajnat me zër lumin. Mësuse, lumi qaj ke. Oj, mësuse, thyr ke bobin e vet lumi. Me shfar ishin? Morën lumi Audi. Mësuse, lumin e morën. Thyr i policin. Oj, mësuse, thyr e vashpe i policin. Ja, po e marë tani, ikni u shkoll. Alo, policia? Mësuse, si qoni ju? Jam mësuse shkollës filore Dardania. Sa për në e rëmbyen i nxans? Ljumë gash i quhet. Ju lutem intervenoni. Është në duart e katilave. Po më njëherë do të intervenoj. Kolegë, kemi një rëmbim. Rëmbim? Në shkollën fillore të Dardanis është rëmbyer një nxënës emrin Ljumë Gashi. Dëshmitarët thonë se e kanë marrë regjistrimin e vitores 507 KS 954. Kolege, kemi një rëmbim. Në qëfar rëmbimi? Në shkollën fillore Dardania është rëmbyer një fëmijë me emrin Ljumë Gashi. Ljumë Gashi? O zot, Ljumi është djali i kolegës tonë Lulit, nuk është e mundur. Dëshmitarët thonë se vetura e rëmbysit kishte regjistrimin 507 KS 954. Koleg, vazhdo me punën. Vajza, ju lutem lajmëroni gjitha njësitë dhe intervenoni sa më shpejt që është e mundur. Po më një herë, kolege. Ne e mërë gjitha shenimet? Po, gjitha e kemi mërë. Vanët e shenë cakta? Gjitha e shenë cakta. Po. Alo? A, tuta, si e? Si? Ljumin? Kur? Vendina, pëtini ku janë ata? Ka ka nik? E sigurt? Erdhëm. Çka vë Luli? Lumin e kanë marrë. Kush? Sigurisht banda dinit, pedinë dhe lokacionin ku janë. Çu shkojnë? Po shkerrë. Torfel. Ikim. Policia! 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 Policia!
Vas mus! O, Lumi, shpirt jam. Hajde me te pilt jam. Hajde në shpe. Burim, a janë gati aktet? Po, kolonel, i kam protokollu. Këta kam protokollu të Zana dhe tjetërën të Ljuli. Urna. Ja. Kolegët e ndëruar, ju përgjëzaj për punën që keni berë, bashkëpunim me njësitë të rësu, kemi shpëtuar jetën e një fëmijo, aqë më shumë, këj fëmijë ishte fëmijo i kolegu tonë Ljulit, si që dini. Falë bashkëpunimit të qytetarëve me shërbimin policërë të Kosovës, kemi arritur që ta lokalizojmë dhe identifikojmë vend të mbajtjen e fëmijot. Kjo është një shembull i mirë që qytetarët tani bashkëpunojnë me shërbim policërë të Kosovës për ta mbrojtur shtetin. Po, kolonel, nga dëshmëria qytetarëve është rritur dukshëm. Pa dyshim. Mëndë kemi pasur rastin e sulmit dhe zjarëvenjës në njën nga bizneset më të sukseshme në Kosovë. Me këtë rast falë veprimit të shpejt të njësiteve elite rësu, domet ishin shumë të vogla, madje edhe minimale. Një njeri ka shpëtuar të cilin e kanë rrahur dhe donin ta kidnapojnë për fajde. Është një karakteristikë interesantë se të gjitha këto krime që kanë ndodhur kohën e fundit kanë të bëjnë me grupin e Dinit. Si që dini, këto dy grupe që veprojnë në kryqytet janë grupet më të rrezikshme. Nga rastet e fundit që kemi pasur, kemi 7 të arrestuar. Nga rallet tona, kemi kolegun tonë Lulin të plagosur, si që dini. Dhe tani ati i duhet për krahja jonë. Dhe ata të taket. Motër këshon? Unë në këshon. Pincetën? Këllë një mrena është. Ma jetë një tampon sterilizus, shpejt. Di, a përshin edhe ju se çdo dit po mesim ma pak edhe ma pak. Gjysma njerëzve ton janë për burgje. Mirë e kivala, shef. Jemi metë shumë pak. Diçka s'po na jetë. Edhe shef, krejt qytetarë tash janë bosh pjuna. Krejt po shpionoj. Bohën, bohën. Kjo që meti i ri që u ardhës të është kjo dhe o nërkom është ka na i grynë. Duhet me i hapë sytë shumë. Ministrat nuk dojnë me punu për mu, për neve nuk punojnë ma. Duhet me bodi qka. Na duhet me punu. Me qef ose me dhunë. Shef. Jashtë. Jashtë. Qutit për jashtë. Edhe ti, jashtë. Shpejt, hajde! Regull, shef. Vishna du të më kënë marrë të ashpërt. Se shokë që ne kanë marrë, fakte nuk kanë. I lirojnë sa ma shpejt. Vetë, shef, fundi du të me kallë krejtë. Lull, plaga është e madhe, edhe ekziston një rrezik për një infektim të saj. Doktoresh, të lutem,
Kun me me dorë ma shpet prej thë? Para dy jave, asese. Ho, katastrofë. Apo të dhem? Ja. Për krejt qka ke nevoj, Lull, unë këtu jam. Përndet. Ashtë më tepër që plagën e ke marrë duke në shërbyrë neve, qytetarve. Kjo është mas paku unë që ka mujve bo për popullë në temë. Tani pusho pak dhe e ke i vizitën. Për kujtesa, plagën e ke të hapur. Kush është? Gëdi. Letë hynë. Kalofshit mirë. Mirë dita. Lull, si e? Dhe u dhe si e. A je mirë? Po e ma, kjo arme po agjina. Lullit. Lullit. Qarë babin? Kjarë me po babin e? Po që babin? Urme të shi babin. Lumpët. A Gjilula je ma mirë? O, ma mirë, ma mirë. E që dhe pake. A po të dhëmë për kama? Pake ku më vrapo e më kalon kjesë shkur që. Po e ma? Po më sëni mirë shkull? Mirë, kemi marë pes me yll. O, e të sërë, e të ujë lumpët. A Gjilula si të shërëvot? E që dhe pak kena me mërë dhe të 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 ute me dojnë me blinë gjithë shka. Falem derit. O babi, kur këse eshë në shpe, se musë më rrjetë pa ty. Asë musë më rrjetë pa ty, babit. Të natën, kom e në vishë për ty, babi. A dhe babi po mërzitit. Shumë shpet, babit kam mërë. Babi, jam që vjenë më shpet e shpia. Ta e fjallin, babi, që shumë shpet kam mërë. Po, zotin, babi, që shumë lenë vetë. Sonë në mos e kam kërkan. Semra, babit. Vishë ti, babi, më këmit. Se kam në smotën në snanin më. Ljumë zemër, ti e me të të uta, me poemën, nuk je vetë shpirt, edhe babi ta shpejt kom arë në shpe. Shpejt kom arë, babi, edhe kena me morë dhe të të utë, edhe poemën, edhe kemi me dorë me shëtit. E din që të këmë bërëm të? Apo? Po. E të qave, babi. I kanë kry detyrat, kanë punu shumë mirë me poemën. Janë të mrekullushëm, të dytë. Faleminderit shumë të uta. Ska përse. Po me vjen keq për orari vizitas mbaroj. Jo, jo, motër, edhe ne mbaruam tash, ja po dalim. Sa i bukur qenke. E babi na të më lënë shumë me orë me mu? Jo, zemër, babi është i obliguar me dhejtë tu me marë terapin. E unë që jam e bë pa babin. Unë jam e gashme të vite kju për terapin. A dhëllu? Po, po, Musa. Shef, e kam një lajmë të mirë për ty. Këta djemë që e arrestun, kreti kanë shumë. Po normal që s'kanë posë fokte. 72 ure dhe t'lirë. Hajt bret din të din që e ki Musën këtë. Heqë mos tani. Ajde, tëngë, tëngë, shef. Ajde. O, Lulli. Si një ta kolonel, i fortje. Ma i fortje ti? Falemderit. Mirë shumë. O, Tulli. Ka arë dhe Tulli. Polici ma i fort në Kosovë, a? Me ty. Si ndin vetën? Ma mirë, kolonel. Shumë ma mirë. Ma mirë po dukesh. Sigurisht edhe kolegët ju kanë dalë ndihmë. Gjitha përforcimet që keni pasur atje. Ty falemderit zotit edhe Tullit, policëve tjera të umëtës. Kisha dertin e lumit. I dojla balë dhe kësoj herë. Sigurisht që këtë përkrojët do të keni dhe matutje. Pese që edhe kolegët do t'jenë në kryvit e detyres, dhe t'u dalin kra, ne ju mirë presim shpejt që t'thejnë në ekip. Edhe më përshpresoj që ja kemi mësy, sepse jemi shteti ma eri dhe kemi medalë dhe rinë vëndë. Shola do t'kemi fort mi bashkan gjithë, t'u mundi sa ma shpejt. Ljuli, për njësë.